Si është një ditë e zakonshme pune e juaj, Ismet? Një ditë normale e jona është për rolin tim që jam specialist shërbimi, ose e thënë ndryshe komandant grupi, tek Forca Posaçme Shqiponia, fillon duke rreshtuar efektivin, dhënien e instruktazhit ku njihet me informacionet që mund të ketë pasur gjatë orareve të mëpërpara të shërbimit, dalja e shërbimeve, dalja bashkë me shërbimet në teren, kontrollin e territorit, marrja e njoftime të ndryshme nga ana e sallës operative dhe reagimi me njerëzit ndaj këtyre njoftimeve. Kjo është gjatë ditës, është rutina e përditshme, si thua, e Forcës Posaçme Shqiponia. Gjithashtu janë kontrollet e vazhdueshme ndaj mjeteve dhe personave të cilat ne i shohim si të dyshuar në veprimet e tyre, reagimet që bëjnë kur hasin forcat tona ose qoftë edhe forcat tjera policore. E kuptoj. Mihale, ke pak më ndryshe normalisht se Ismeti, megjithatë adrenalina e ditës edhe lodhja e ditës nuk mungon as për ty. Si është një ditë në shërbimin në pas instruktazhit të komandantit, dalim në sektor bashkë me grupin tim, patrullojmë sektorin për problematika në qose ka ose jo, dhe të orashin jemi patrullin sektorit të zonën ku jemi caktuar.